New hits. Now. On Lancio. Sa më do ishte kënga që dëgjuam nga Algerd Sala dhe ky në fjalë, nuk e di se sa po e shijonte këngën e vet në mendjen e tij në këto momente, por kam përshtypjen që kushdo në momentin që dëgjon këngët e veta në radio, patjetër emocionohet edhe nëse nuk e shpreh nëpërmjet fytyrës. Meqë ishim tek Algerti. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se të gjeta. Tani unë të bëja një prezantim shumë dinjitoz për Algertin, po thash po e nis ndoshta pak më ndryshe se sa herët e tjera, do thoja që është një djalosh me një timbër shumë të veçantë, që ka dhe shkollën prapa ti që jam bështet pasionin që pa dyshim është kënga. Me pjesëmarrjet e shumta në formate televizive të ndryshme që kanë të bëjnë me këngën, që prej vitit 2012 ai është aktiv publikisht në muzikë. Yep. Të pëlqeu ky prezantimi që bëra? Ishte shumë i bukur, më pëlqeu shumë. Faleminderit. Të paktën po më jep dhe mua pikë për mënyrën se si po të prezantoj. Si ndihesh? Pak i lodhur, por me energji të mirë dhe pozitive këtu sot. Jam vërtet shumë krenar për këtë gjë, se gjithmonë sa herë që kam të ftuar, pyetja e parë që bëj para se të dalim temë është gjithmonë si ndihesh, si je. Kë parasysh nuk para jesh i pyesim shpesh njerëzit se si po kalojnë. Edhe për shkakun kur thon që jemi pak të lodhur ose pak të mërzitur ose pak kështu pak ashtu, thon drejtë më bëhet qefi shumë sepse të paktën po tregojnë sinqert. Po tregojnë të sinqert dhe nuk thon vetëm mirë, po ja hiç. Klishe, si je mirë. Mirë. Po ti, mirë. Është vërtet qesharake si gjë. Po të paktën ti u tregove i sinqertë, kështu që pikët e para për mua i fitove. Okej. Okay. Unë thash në prezentimin tim shumë dinjitoz që ti që prej vitit 2012 ke qenë aktiv publikisht në muzikë, që i thon 12 vjet. Çfarë mendon që Algerti sot do t'i thonte Algertit para 12 vitesh, momentin që vuri këmbën për herë të parë në industrinë e muzikës? T'ka pa matë në duke. Do t'i thosha ke bërë mirë, sepse akoma sot e kam pasion muzikën. Edhe po realizoj deri diku ndrat Algertit dikur të vogël dhe gjithashtu dhe Algertit të madh që sot pak e di, në mosh. E di që më dole drejtë në temë, sepse pyetja radhës do të bëja për këtë, do ishte pikërisht a ke patur ndonjë ëndër që Algertit të vogël ja ke realizuar ose ende jo? Është akoma proces. Mm-hmm. Do të themi po te muzika dhe mendoj që jemi në rrugë të mbarë. Mirë, në qoftë se ti e thua që je në rrugë të mbarë, absolutisht askush tjetër nuk mund të thotë që nuk je, në fund fundit ti secili e di vetë. Ose të paktën ti ndoshta me mendjen tënde mund të shpare filxhanin vetes edhe ke thënë shif se këtu shikoj një rrugë. Kalo çik te se kthej te bi më shkurt e më mirë rruga. Okej, okay, është e bukur, po më pëlqen shumë kjo intervistë deri më tani. Cili, për shembull, se ti i shkruan tekstet vet, pra ti je edhe kantautor, gjë që unë të paktën personalisht e vlerësoj shumë tek një artist, është një vlerë e shtuar, aq më tepër kur botën tënde personale ti arrin ta shprehësh nëpërmjet teksteve, të paktën ose në fund fundit artisti është vetë ai që di ta bëjë më mirë këtë gjë. Po, cili është qëllimi që ti ke në kokë sa herë që shkruan tekste? Për shembull, ke një qëllim që të rri vazhdimisht sa herë që nis të shkruash diçka? Qëllimi im është thjesht të zbraz atë çfarë ndjej. E kam si terapi më shumë pjesë në muzikës, tekstit, melody line që krijoj dhe për sa ka unë arrit të lirohem mendërisht dhe spiritualisht nga gjëja që krijoj, them, ok, kjo është diçka e mirë. Është diçka e mirë. Domethënë ti momentin që fillon krijon, aty thua, po, jam ok, domethënë. Sepse jam 100% vetvetja në atë që bëj dhe për sa ko mua të parit më shijon dhe më pëlqen si material, aty janë pikët e para që them, po, mund të nxjerrë. Ke patur? Ke patur për shkakun ndonjë moment që se zakonisht krijimtaria vjen në mënyrë pak natyrshme, nuk është se ti mund ta stisësh, nëse mund të themi kështu. Po. Të ka ndodhur për shkakun që ke patur një moment që i ke thënë vetes, po, duhet ulem të shkruaj me zor, ndoshta më thonë za. Po, e kam tentuar dhe ka qenë dështim. Ta kuptoj mirë këtë gjë. Dhe më mirë është të lësh gjërat të rrjedhin, edhe janë më spontane dhe më të bukura.
Kurse mm-hmm. po qenë të sforcuara, të ngucura, do ketë diçka që pasi ta nxjerrësh do thuash, çalon këtu, s'më pëlqen, nuk. Po, kur e dëgjoj me vesh të freskët, pastaj thua, ndoshta nuk qëndron ashtu siç duhet. Unë e përmenda që muzika është pasioni yt kryesor, kam përshtypjen, nuk është se nuk e di a ke ndonjë hobi tjetër përveç muzikës. Kam edhe postproduksionin, editimin e videove. Interesante. Mm. Pra, ndoshta mund ta shikoj Malgertin në një të ardhme edhe në rangun e montazhit. Jam. Ah, okay, po mirë, pse po thoj jam. Që të mos e kap tek. Për të ndihmuar ty. Po mirë, mund ta thoj, gjithsesi ne s'mund të. Ja, do ta bëj çik fani. Është ide. Okay. Po mirë, duke qenë se ti pra, thashtë të me dhe në muzika që ndronë të pisa e hobbit, më së shumë të i kam përshtypjen, apo e ke këthyre dhe në punt për diqme? Êshtë pasion, e lem të kë pasioni që okay. Thjesht më ndimon që të plotsoj ato dëshirat e mija për a momentin. A të ndodhë për shumë që në përdiqmëri, pra kreativiteti për muzikën blokohet nga përdiqmëria? Po, ndodhë edhe nuk është e vras shumë, më ndjenë thjesht them do vi momenti që gjithë akumulimi do zbrazet një moment. Pasi mund të kalojnë edhe muaj që nuk mund të shkruaj ose krijoj absolutisht asgjë, më shqetëson. Dhe derisa vjen një moment që mund të krijoj disa materiale njëra pas tjetrës dhe them okay, e ka vlejtur pritja. Jo, e di pse të pyeta, por të vetmen arsye se zakonisht kur je artist i ri ose më sakt artist në rritje, se të ri ne nuk mund të themi ti ke disa kohë që je lanxhuar edhe patjetër që ke zënë atë vendin tënd në industrinë e muzikës, kur je artist në rritje është pak problem, domethënë kjo sepse në momentin që ti krijon një fan bazë, duhet të jesh gjatë gjithë kohës, të hedhësh këngë të reja, të krijosh, të ndash ndoshta edhe snippets prap pjesë të ndryshme nga muzika. A ka ndodhur për shkakun që të ka thënë ndonjë, të ka shkruar ndonjë mesazh super agresiv dhe të ka thënë kur do hedhësh këngë? Ka patur, po nuk ose i marë në formë agresive. Mirë, agresion i dashur, flasëm gjithë. Po, ka pat edhe thjesht janë treguar të duruar derisa materiali ka dalë edhe. Po besoj që të gjithë pasi ti ke publikuar materialin kanë thënë, ai është gjithmonë një mesazh poshtë atij reelsit që mund të kesh hedhur në Instagram dhe thonë, okay, po ja vlejti që pritëm. Të paktën ja vlejti që pritëm. Ajo është edhe gjëja më e bukur e muzikës në fundit. Do flasim dhe pak shkurtimisht sepse nuk na ka mbetur edhe shumë kohë derisa të hidhemi në pjesën e dytë të intervistës. Okay. Por këngën Sa Më Do që tashmë qëndron në vendin e 67 të The Top List dhe ka 10 javë që është në këtë klasifikim. Si ndihesh, si nisi kënga, një histori, një përmbledhje shumë të shkurtër. Jam shumë i lumtur që jo realisht jam i kënaqur që kënga ka qëndruar për kaq kohë në Top List dhe e vlerësoj kudo që ka votuar dhe ka pëlqyer si material. Dhe procesi i krijimit ka qenë çik i gjatë. Ka qenë i gjatë. Si demo, si material e shkruar para 5 vitesh. Okay, mirë, edhe unë faktikisht e kam ndjekë këtë linjën tënde që mund të kem bërë një demo para një viti, e kam edhe mas 2 vitesh. Po edhe është tjetërsuar pa fund nga versioni original, me tekst, me linja melodike, me orkestracion, çdo gjë, dhe doli Sa Më Do, ndërkohë që versioni i parë e ka patur titullin Irena. Kush është Irena jote? Askush nuk ka Irena në jetën ti. Po mirë, po pse Irena? Sepse ishte një emër që më rimonte në atë periudhë kohë goxha mirë me Demon e këngës, edhe qëndroj për një vit e gjys. Pastaj ndryshojnë gjërat e tjera. Okej, okay, ne do ta gjejmë Irenën e Algertit pas pak, do të shkojmë në një hapësirë publicitare dhe do të flasim pak më shumë për Algert Salën. Jemi në këtë pjesë të dytë të intervistës me Algert Salën, se më erdhi pak për të qeshur që futa para kohë, edhe DJ-rten po zgërdhihet andej me mua. Por gjithsesi le ta heqim mendjen nga incidenti im sepse kryefjala sonte je ti këtu. Po. Të pëlqen vëmendja, të pëlqen ti jesh kështu në spotlight apo? Jo, dash. Po bie pak ndesh kjo me faktin që je këngëtar. Po tani, po do sakrifikoj. Pra je pak tip rezervuar, domethënë. Jam pak introvert. Edhe kaq.
Kaq. Më shumë nuk kishte ça të thonte se ndryshe do e prishte. Ja, ti më kupton. Dgjoj, un jam këtu për të kuptuar këdo, kështu që ky është misioni im parimisht. E bën shumë mirë. Faleminderit. Tani, në këtë pjesë të dytë, me që më përmend edhe faktin që je pak i rezervuar, do të të pyes disa pyetje pak më personale sa i takon muzikës, pra asnjëherë duke kaluar çështjet profesionale. E kam shumë të rëndësishme këtë etikë të punës. Ti për shembull je tip që në muzikë del nga zona e komfortit, pra ato ndodh shpesh të eksperimentosh apo do të rrish pak më shumë në ato që ditë bësh më mirë? Jo, këtu më pëlqen të eksperimentoj. Është, domethënë, e kam gjitha hapësirat e mundshme që çfarë do lloj rrymë të më pëlqej dhe që më rri për shtat, sigurisht ta bëj tim edhe ta transformoj sipas stilit tim në fund të ditës, edhe nuk është se dua të bëj diçka eksakte që si ti formulë matematike që Algerti të ri kjo dhe vetëm këtë do bëj. Jo, pa tjetër, aq më tepër kur ke mundësi ta bësh edhe gjab, dhe më dhe sa, ose të pak të në kjo është edhe një këshill që më kanë dhënë, nuk e me mëndë se kush, por dikur më kanë dhënë një këshill nga ana profesionale për muzikën që sa nuk e konsoliduar ende si artist në mënyrë shumë të mirë fillt, eksperimento me muzikën pa fond, dhe më thënë, deri sa të gjesh atë linjën tënde. Se pa eksperimentuar, normal nuk e gjen. Po, sigurisht. Cili është një zhanër që ti ke kënduar ose më saktë ke bërë një këngë sipas atij zhanri që nuk e kishe menduar kurrë në ditën tënde që ta bëje? Nëse ke shkuar as larg gjithmonë. Jo, kam shkuar deri te. Të paktën e pranon. Kam eksperimentuar pak me elektronik. Okej. Okay. Dhe nduk vetja shumë weird. A, për nuk është se e gjete vetën aty. Jo dash. Kështu që ato çaj dolën në të periudhë janë marrë me fshes nga YouTube-i. Edhe përjashtë. Përjashtë. A do të bëj një pyetje shumë çuditshme tani, po them që duhet ta bëj, sepse un jam tip që rroj për pyetje të çuditshme dhe qef do kisha të më bënin edhe mua. A je ti për shembull që para se të këndosh për shembull diku ose të performosh diku, ke ndonjë ritual që e bën kështu për fat mirë? Përveç se të shikosh filxhanin që përmendëm çfarë? Thjesht kam nevojë të kaloj pak kohë me veten pas kënd tjetër, të marr atë energjinë që më duhet që të jap më të mirën edhe kaq. Mirë, ne gjësh trigat, ne gjë interesante s'bën. Ne gjë kështu. Po prisje, marr krip edhe në çdo cep të skenës, në mënyrë që mos të marr energji negative nga askush që mund të jetë këtu më parë. Ose kur del nga shtëpia ose para se dalësh nga shtëpia, kripën te soba që do digjet ajo aty. Po duhet ajo është. Ose hudhrën te xhepi. Jo, hudhrën, jo, këtë se kam praktikuar edhe mendoj që duhet ta. Po dy ndo me parfum, se nuk e ndjen njëri në hudhrës. Ose vaj hudhre është në aromatike. Po kjo do merresh pak marrën vampirja aty, nuk do jesh shumë Algerti. Po sa për mbrojtje pra. Ah, okay, mirë, rregu. Si të thuash, un sugjeroj, ti e zgjedh vetë. Unë zgjodha sigurisht, kështu që. Kështu që sa të tutje, do më nuaste më njëherë hudhre mjaft speciale. Do rikthehem prapë tek puna e performancës, vetëm para se të bëj këtë pyetje. A ke ndonjë emër për shkakun të industrisë muzikës shqiptare që të frymëzon ty në krijimtarinë tënde dhe pse jo? Ta falenderoje këtu live nëse do doje. Sigur thot me thën drejtën jo. Jan disa. Okej. Okay. Kështu që juve. Ju falenderoj shumë. Po ai tani. Ja, nuk i them se ka vetë të tjerë që i njoh edhe ungele teatri. Po mirë, më tani dihet që do kemi disa pak më për zemër. Po nuk jeton më. Ah. Oh. Tani më ka vënë një situatë pak të sikletshme. E para është Vaçezele, sigurisht. Okay. Jam rritur me muzikën e saj, edhe e kam adhuruar shumë. Edhe ka lënë ajo indicjet e saj në shjetë e mia muzikore që të kemi muzikë të mirë. Di që vërtet nuk po prisja të thoje Vaçen, po jam e lumtur që e bëre në fund fundit, sepse zakonisht ne përmendim pra kur bëhet pyetja cili nga artistët frymëzon më shumë etj etj,
përgjithsisht thuhen emrat modern, por më pëlqen fakti që zgjodhe Vaçën. Ishte e goditur, më pëlqeu shumë. Dhe me që jemi tek Vaçezela dhe me që ishim tek performancat, më pëlqen shumë se si u lidh gjëja dhe ishe ti ai që e realizove këtu, nuk e realizova as unë, kështu që bravo. Okay. Vaçezela ka qenë ajo që ka fituar edicionin e parë të festivalit të këngës. Jo më kot e përmenda këtë gjë sepse për herë të parë Algertin e kemi pismarrës këtë vit. Dua të më flasësh shkurtimisht në lidhje me këtë eksperiencë, pa dhënë shumë detaje ekskluzive se ende ka kohë deri atëherë. Është një eksperiencë veçantë, që jam pjesë e këtij festivali kaq të madh dhe që do arrit të shkel në atë sken ku ka shkel dhe Vaçë dhe shumë të tjerë si standard i Vaçës. Dhe mezi pres jam shumë i lumtur. Ndihesh i emocionuar, domethënë, kështu që do ta ndjekim Algertin me patjetër dhe unë njëherë do e kem live aty, kështu që do jemi të dy aty. Do t'ja jap eksperiencën drejt për drejt. Juve, domethënë, flasim se eksperiencën e Algertit s'kam si t'ja jap Algertit, po gjithsesi. Mirë, më pëlqen deri këtu se si po evolon gjëja dhe do shkëputemi për pak minuta për një hapësirë publicitare tjetër dhe në këtë pjesë të tretë do të kemi një lojë shumë interesante që kush na dëgjon në lunch ose herë që ne kemi të ftuar, kemi nga një lojë shumë të këndshme dhe për Algertin kam bërë një enkas, kështu që shkëputemi dhe rikthehemi vetëm pas pak. Gjithmonë kjo introja, nuk e di pse. Sot është tepër e veçantë. Gjithmonë kjo introja. Nëse do thoja që Algert Salës sot do japim gjakun në këtë emision, do ta shtrydhim tërësisht nga qenia që. Nuk kam gjak sot, se kuptoj çfarë. Kështu që do t'i marrim më të mirën kësaj interviste. Unë thashë do kemi një lojë dhe shpresoj të jesh sa të pak në formë për të kënduar shumë pak. Do mundohemi. Tani je këngëtar, kështu që duhet të jesh gati kurdo herë. E kuptoj. shumë kundra dëshirës së ti personale, por disa gjëra, disa sakrifica i bëm. Atëherë, loja që unë kam rezervuar për ty sonte është që unë do të t'jap një fjalë. Okej. Okay. Dhe ti duhet të më këndosh një fragment ose një varg të një këngë. Okej. Okay. Që e përmban këtë fjallën. Okay. E nisëm e të parën. Jepi. Fjallë e parë është kinema. Më falë, jo të shpik në një tekst. Me vërtet nuk po të vjen një këngë shumë e njohur që ka fjallën kinema brënda? Jo. Nuk të vjen? Momentalisht, prurim... Më vjen keq, nuk të vjen. E dua me të të shkoj në kinema. Okej, e bëra unë të parën për ty. Zëri se ishte një provë dhe trial and error, thonë të huaj. Një provë dhe një dështim. Jam shumë keq me tekstet, kështu që... Mirë, se do të testojmë edhe në vijim. Okay. Fjala e dytë është nata. Nata. Natën vonë bulevard kalojmë qeshur bashkë, na duhet dritë natën vonë. Okej, okay, e gjeta. Bravo! Fjala e tjetër është 5. 5. 5, si numri. Nëse shkruaj nga ora 5, të rëndë në mëngjes. Injoro. Okay. E bukur. Rrugëve, është fjala tjetër. Do dhe këtu ndim? E ci rrugëve kot, ku të ru, dhe zdi, ku shkoj. Okej, okay. Në duket se unë që në kam pak e bazuar në këtë loj. Okej, okay, janë edhe dy fjalë të fundi dhe pastaj do kem një speciale farë. Okej, okay. Në leja speciale a dhe jetë me mira për mu. Pa tjetër e se specialja është të bërë enkas dhe enkas për ty. Okay. Fjallat tjetër në radhë është bashk. Kur t'jemi bashk ne të dy, do t'na shikoj me zili, dhe do t'na qeshin në sy,
Sa duhemi unë dhe ti. Okay. Pas ke qenë forti, form ti sonte. Hajdere, kom theti që si ishe në form. Jo, minimumi është kësht. Po si minimumi, tani ti na kënaqe. Ashtu e. Na kënaqe. Dhe fjale e fundit pare se të shkojmë tek specialja. Është fjale harroj. Harroj. Po që harroj. E di dhe të fortën, këtu së të ndimoj do të sa asë mua s'ku më vjen. Po, më duke që në dha DJ Erten një ndim. Një gjë, harroje, harroje. Harroje, pa. Okej, u kry. Tani, specialja. E harrojmë të pjesë. E harroje, me që ishte dhe fjallë, harrojmë. Okay. Specialja fare, që këtë do ma bësh shumë bukur. Shpresoj të ma bësh shumë bukur. Janë dy fjallë, që kur të t'i them do të bëhet më së e qartë se çfarë okay. është fjala shtëpinë dhe qaje. Të lutem mos më zgënje. Shtëpinë dhe qaje janë me një varg. Të lutem mos më zgënje. Më duket se do të të jap një ndihmë shumë të vogël se dua ta këndosh vet, nuk dua të ta them unë. Ja, thjesht kima... këngë popullore. Në shtëpi në qaje. Ma thuaj pak si frazë dhe ta këndoj unë. Ti është tekstin. Atëherë do të t'jap se unë dua ta këndosh ti, nuk dua jo, të këndoj unë, thjesht më jep tekstin edhe. Okej, okay, vargu i parë para kësaj fillon me përmbi. Përmbi te. Fillo. Mirë ishe. Përmbi te pelenë. Fillo këndoj tamam. Dua të di vazhdimin. Hajde, do ta këndojmë bashk. Jo, thjesht më jep tekstin se ta këndoj. Oh, tani. Please. Mirë, në rregull. Se tani unë e zgjodha Kastile. Edi, nuk është normale që një i ftuar të që të mos e kuptoj. Po. Përmbi te pelenë. Okej, stop. Okej. Për mbi të pele, pele në mojqka, qma kishe shtëpi. Shtëpi në mojqaje, moj manu, minushe mojqaje, vajzërinë. Bravo! E reguloj këtu, e mori vete në Alget Sana! Me shumë vështirësi. Por të paktën e more veten dhe kjo ishte ajo që na mjafton. Unë të falenderoj shumë. Të falenderoj shumë që u bërë pjesë e programit. Faleminderit për këtë recital që na dhurove. Po ishte shumë i bukur. Mirë, herë tjetër do të presim me një recital më të përgatitur kësaj here. Sigurisht. Kështu që herën tjetër kur të vish na kesh mësuar më shumë tekste. E vërtet. një gabim në thënë që duhet ta riparosh. Faleminderit për këshillën. Kjo ishte intervista ekskluzive që ne kishim me Algird Salën. Unë jam shumë e lumtur që u bëre pjesë Disco Lancho. Pse ishte imja? Ne do të ikim me këngën e tij të parë që e ka bërë pjesë edhe top list. Kjo është Asgjë. Shijojeni dhe votojeni Algirdin në topawards.topvishchannel.tv.